Për kokën time e kanë qa. Më falë, që duhet të të njëmë në vajzëra. Emrat moj vajzësi keni se... Emi Vilma, vajza me dzeza, dhe Amina, vajza me barda. Gjilma? Amina. Vilma dhe Amina. Vilma dhe Amina. Ta them drejten, gjatë gjithë kërcimi tuën e kisha mëndje si do ta kene emrin to. Qëka, mos mërzisni, do mbaroj java, do ta përmisoni numri dhe i qani. Mos mërzisni farë për pjesë. Sa mos linin shpi. Bra. Prova, ade e miniruar. Do të kaloj për ta them unë tyje, po. Po pse mor më del në këtë regjistër, mor se... Po pse mor se... Tek shkolla Ismail Qemali. Vilma, ju di që ka për Ismail Qemali? Ha, bravo. Ha, që ka për? Ha, i burë që vralë e sa të pashtë të panit. A, jesht. Edhe Vilma, për ato e dinte. Bravo. Vajti! Vajti! Amor, se Ediram... Ky ka fillu të shkoj shumë shpeshë dhe du të ngrihemi gjithkohën. Vajti Ediram, që thua ti. Mi për parë se të vetë Ediram, mërë budala. Ato e pritën këshu thjeshti qdo ditë. Ato, thuaj. Kishim lenja 20 tufa lulesh. Spontan. Pastrok, ne, shia, ne. Në fund fare... Kolonat me lartë. Lëndi pop kolona, gjitha. Jo, në fund fare... Ah, unë prish plani. Sa? Një gjam i thyrë. Jo. I keni trekuar kriministi qam të thyrë? Jo, mërë, jo. Jo, nuk e lashën në. Jo, jo. Se për pasë të vijë kriministi, që një profesorit kriministrisë. Po. Ajo shi këngëshua, jo. I mati gjamat dhe metar. Edhe i tha, që shki gjam du? I thot dikush atje. Më thusat, në ndretoresh, ndretoresh, qishtë atje. E kemi kujtim nga në thësata, po është pjesë e muzeut. Jo, që të bëjmë i zoni, tha, kështë realiteti. Lene për ti realiteti, tha, po. Ndro fasadën e shkollës. Në planin, bë. Bravo. Digeni pak Ismail Qemalin, po jo vetëm. Shkolla Partizani dhe Lazgush Poradeci. Të gjitha këto shkoj kryeministri? Jo, ke njëra ka shkoj. A, oke. Ndjeni pak që mungon, mungon, uj. Uj. Që do uj shkolla? E që duhet, po pse me zorë do lagi shkolla këtë ditën? Mërtet s'ka uj. Po. Mërtet shkolla s'ka uj. Po kemi rubineta. Jo. Ka lagë është njërë mërë vetë si shkollë. E ma afon studenti gotën ke muri dhe e mbush. Vetëm ka laja rozafës, do i qakë. Të mbushet gota pas 4 ditësh. Dhe mos haro. Ja ma ja prej të. Dhe mos haro që jemi vetëm në 300 dit e para. Ore, mos haro që jemi në 2014 njërë. U se harova. Digjini pak, digjini. Mirë më gjithë mishë, që a thuj e me në oborin e shkollës Ismail Qemali, sot ka startuar edhe viti shkollor 2014-2015, për të ruar në dhënësve të gjimnazit Ismail Qemali, një vit të mba shkollor, do të vje dhe kryeministri Rama në këtë gjimnaz. Ne po e presim, në thanë që në ambjendet e teatrit, a i do të zhvilloj një takim me mësuesit e kësaj shkolle, jemi në pritje. Ato janë lulet që ne do të jabim mësafirve. Këto janë të mysafirëve. Që ja i ka dhe shkolla. Shkolla, këto janë të... Ja i ka dhe shkolla. Këto i ka sidhë kryeministrie. Një më dhjetë. Po ja dhuroj kryeministrit, sepse në thamë që është kryeministri, prandaj morëm njësoj. Edhe katër... Po, dhe nuk e dinim që vinte dhe një përbajsuse nga darë. Kjo është buqeta kryeministrit, të fiksojnë i mirë. O, Alma, hape dhe dhe rëmë kohë. Kryoni një disë të vogërë sa për të mësus në ullur. Vetëm për atë detajin këtu, pasi gjami kësaj derës këtu është i thyër, plani u ndryshua, kaluam në planin B. Sala teatrit nuk do tjetë më mikpritja e kryeministrit, por do të shkojë në katë dytë. Ndishe një aksionin, brende minutit, po ndryshon gjithë shka. Këto nuk të vijen? Pse këtu? Po ku që të lapim direkte? Ani nuk do jetë më të teatri? Jo, do rritë, po pa.
Ja pra plani bëmisht e qatë thu ka funksionuar vetëm për detajin e xhamit të thyer që ishte në katin e parë të kësaj shkolle. Ambienti i pritjes është në katin e dytë tashmë. Jemi në katin e dytë të shkollës Ismail Qemali në një prej klasave ku pëmban edhe fjalimin e radhë zoti kryeministër dhe siç duket ajo klasë është e gjitha me ndritshim, ndryshe nga klasat e tjera në gjimnazin Ismail Qemali. Shikojeni. Duket qartë në tavan kemi 6 drita, por vetëm 3 funksionojnë. Qojmë edhe në ndryqimin në këtë klas. Edhe këtu vetëm 3 nga 6 ndryques janë në punë. Këtu është edhe palestra e shkollës, do të hym të shojmë se në qëfar gjëndje dhe qëfar kushte ka kjo palestra në shkollën Ismail Qemali. Sala e basketbolit, duket qarë që dritat janë të improvizuara. Dritat tjera nuk ka, po t'i shikoni në të gjithë sipërfaqen e tavanit, por edhe rrjetat mbrojtëse për të mos kaluar topi i basketbollit nga salla atletikës janë të prishura. Janë tek të gjitha dritaret. Kjo dhomë zhveshje, por edhe tualetet prej vitesh nuk janë në funksion të nxënësve. Lagështia, ndriçimi mungon. Jemi në ambientet në oborin e shkollës Partizane. Edhe për këtë shkollë në kanë ardhur sinjalizime për mos funksionimin e mirë të palestrës, por edhe tualetet. Si kryeqytet që jemi ne duhet të jenë kushte shumë më të mira. Bankat edhe karrige duhet të jenë më të mira, sepse ne shpesh na mungojnë karrige. Tualeti është i pistë, kurse xhamat janë të thyer. Jam pa banjë, jam me xhama të thyer edhe derat ndonjëherë i mungojnë fare. Gjena banjat janë vibret. Janë disa parregullsi ose disa gjëra që duhet ndryshon. Tualetet njërë po. 15 shtator 2014, sot zyrtarisht ka nisur dita e parë e shkollës. Ne ndodhemi pranë shkollës nëndjeqare Lazgush për Adeci në kombinat në kryeqytet. Në fakt, si ditë e parë, problemet vazhdojnë të jenë të mbartura nga viti në vit. Shikoni pak këto pamje brenda ambienteve të kësaj shkolle. Ti i them organizimun. E pat. E pam. E pat shkollën Ismail Qemali ku vajti vet ai. E pat si u ngjitën lulet nga kati i parë ka dytë. Turie. Pa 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 brenda. Po ça lulesh? 300 ditë nuk i ikën ngjyra. Si tha mësuesja,
Pa, shiko, këto i kemi ne. Pa. Këto i ka sjellë kryeministria. Pa, jo, kryeministri ishte një derë buqetë. Jo, imagino që kryeministri në muaj mund bëjë 45 vizita. Pa. Në mos lule shko diku që do i nagurit dhe makina. Do hapen 3 dyqane, 3 lules rreth kryeministrisë. Përveç asaj. Pra, sa legi shkoga i vizit kryeministri me vla, du me të pyte. Ore, ti e pe klasën që lamburiste, ishte si salë operacioni. Bravo, vendeve, po, me gjitha. Po verboshin studentët. Bo, gjithë të e pa kryeministri këshu, koma. Klasat e tjera, grop. Bravo. Pashtu, pashtu dhe partizani, palestre partizani, Sandër Prosi, Lasgush Paradeci ishin. Tani, në fakt janë të mbartura. Po. Po janë të mbartur, aman, që është e vërteta. Deri kur do t'i mbartim? Jo, se ideja është këtu, apo ta them në fund të emisionit atë idenë që kam. Se ideja, jo. Dgjoj, sa herë që thoni ne ka plasë një konflikt në përbotë. Jo, jo. Ideja ime është këtu. Tek mbylli gjithë këto universitete private. Po. Pa asnjë lek nga buxheti i shtetit. Dhe mirë bëri. Po, shumë mirë bëri. Pra nuk e nxiti qesën fare. Le ti mbyll edhe ca shkolla nga këto, ha. Jo. Jo, jo mërdjal. Se nuk hap qesën të rregulloj këto tjerat. Jo, jo. Të rregulloj shkolla që u prishën, që i prishi PD-ja, ha? Ti e di që janë shkollat e Berishës ata? Gjitha. Ato? Ata, ato. E po mirë mos e pe nga poshtë ata apo ato. Sa të ndërtohet në këto qeveri, në këtë qeverisje do bëhet. Kush është ndërtuar në qeverisje e Partisë Demokratike? Nuk do bëhet. Bukur. Unë proponoj të shkëputim vetëm pak për të parë pjesën tonë të tretë. Kjo ishte Tirana. Po, në për fishkolle pak... Në Parthesina? Jo Tiranës. Po. Në Jug, në Veri, në Veri Lindje. Ore, ti t'kishe danë rrethinat e Tiranës? Që m'ke vajtur? Ne, se gjithse si unë duat tjetë një panoram të gjërë. Sepse sot kishte plot fëmi që s'kishe mundësi për të ndjekur klasat e para nga arsye ekonomike. Po. Plot fëmi të ngujuar. Absolutisht. Por dhe atje ku shkojnë, zotë ruje mund t'ishe me të shkolla fëmive mrena. Shkolla? Po. Se ka shkollat? Themi pas pak.